Nga pozicioni ish zëvëndës ministri të brëndshëm, sot deputeti opozitës, Gent Strazimiri, heth akuzat të forta në adresë të qeverisë socialiste për lidhje me trafikantët e kokainës. Referua raporteve, por dhe sekuestrimeve të fundit të laboratorit të kokainës në Zibrak, nga studio Ora News, deputeti Strazimiri deklaroi se trafiku i drogës nuk mund të bëhet pa pasur një mbështetje politike. Laboratori kokaina është një ngjarje shumë e rëndë. 5 mushka që dalin nga Lazarati mund të bashkëpunojnë me 3-4 fshatar. 3-4 fshatarëve që marrin një monopat mali, natë produktin e tyre ilegal dhe e çojnë atje. Natë Republikën e Pavarur që thoni ju. Natë kamion se s'kan qenë me droga, po sigurisht janë kapur. Droga nuk janë kapur në Itali, nuk janë kapur në Greqi, si që ndodhi kësaj qeverie, 36.000 ton 4 muaj. Dakord? Edhe kjo është e rëndësishme. Drogat e tjera më të forta, sigurisht më e rrezikshme është heroina, e cila ka pasur gjithashtu ato sukseset e veta, por kokaina nuk është folur kurrë. Kokaina është organizim kriminal i zakonisht rrezikshëm. Të arrin të investojnë për të bërë laborator të prodhojnë kokainë në Shqipëri, garancia politike është jashtëzakonisht e madhe dhe ky është një shqetësim. Dikush këtë vend, nuk dua të akuzoj kryeministrin e sotëm, po dikush në këtë vend garancitë politike i jep aq sa i parë i vendit. Njësoj si një ditë më parë nga foltorja e kuvendit ku kërkoi një komision hetimor për ministren e mbrojtjes, deputeti demokrat garantoi se disponon prova që përbëjnë sekret shtetror se mosveprimet e ministres kanë qenë të qëllimshme. Kemi fakte, kemi prova, kemi dokumentacion që është jashtëzakonisht kredibël dhe shumë që bën domosdoshëm për mendimin tim. Janë vendimarrjet gabuara të ministres së mbrojtjes? Të qëllimshme, çfarë dyshimesh keni? Atë është gjithçka gabim, është gjithçka e qëllimshme. Ministri tha vetë dhe mbrojtje vetë dje, tha, ne kemi një model tjetër, ne mendojmë që modeli i saj nuk është modeli që mban Shqipërinë NATO. Për situatën e fundit të rendit, opozita ka akuzuar qeverinë dhe kryeministrin pasi sipas saj çdo gjë ndos si pasojë lidhjes së tyre me krimin.